ishte dhe një rënca. Nuk e kuptoshin njerëzit që ishte një objekt arkeologjik. Vangjel Toçi, figura intelektuale e pazëvendësueshme e Durrësit. Personaliteti që nxori zbuluar historinë, që guxoi të besonte se nën tokën ku kalonin mira hapa, flinte një qytetrim. Babai i amfiteatrit, më i madhi dhe më i rëndësishmi, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkan, që qëndron dinjitoz mes 30 amfiteatrove të zbuluar të botës antike, nga Roma, Budapest dhe Lyon. Ka qenë pikërisht shkencëtari Toçi, që me një këmbgulje të jashtëzakonshme, punoi me vite për t'i rikthyer dinjitetin një qyteti që ka kaluar jo pak. Ndër vite, është dashur puna e dhjetra ekspeditave të sektorëve kërkimore, shkencor, shqiptare e të huaja. Vitet kulminante të punës kanë qenë 1967-1970, ndërsa ne i gjejmë Vangjel Toçin në krye të detyrës edhe në 1998, duke i qëndruar mbi kokë një dashurie të vjetër që sa vjen dhe zbukurohet. Durrës Lajm sjell pamje ekskluzive të Vangjel Toçit nga prerri i amfiteatrit për të zhvilluar një intervistë në Largësi, tani që ai nuk është më, edhe pse më i gjallë se kur. Një intervistë me të, edhe pse nga Largësia e viteve, është emocionuese. Profesor, në çfarë viti filloi zbulimi i amfiteatrit? Për të filluar realisht që të ta kapësh në kuptimin e 1966, si së shkrytëm dhe në këtu. Tashti, ishte një punë e madhe, naturisht, se s'dije se sa që do dalë, a ishte te për së duar, si do shkoj puna. Po, me vullnet madhe, me pasion, arritëm të fillojmë të nxjerrim ambientet e para të amfiteatrit. A ishte e vështirë të arrinit në mendimin se nën baneset e asaj kohe kishte një amfiteatër? Nuk ishte asnjë të dhënë deri në atë kohë se këtu gjindesh një amfiteatër. Asnjë të dhënë, absolutisht. Kjo që një emërtim që i dhëmë ne më sënë e mas zbulimit. Po si arritët ju të kuptonit se këtu kishte një amfiteatër? Këtë ambientet e nëndëshme këtu. Ishte në një pensë me shkallare. Shkallarja ishte përfaqësuese e amfiteatrit. A kemi të drejtë nëse themi se kur kalonit mbi këto rrugica, përshkonit dy harta, atë realen dhe atë të nën tokës që e dinit vetëm ju? Unë kam jetu në atë kohë, kur kam jetu. Në Durrësi kishte dy fizionomi, si thosh. Një i lashti edhe i riu. Po i riu ishte invadu nga zbulime, nga ndërtimet e mëdha që bëheshin. Unë të kemë ndërtimet publike, të këndi nga hapë në sapi, a kuptohë se qka edhe në tokë. Do më thënë afërsisht kuptohë, mi se në... Kuptohë se që në tokë a ishte pasër. Thuhet se atëherë ekzistonte një frikë gjatë ndërtimit. Sa hapë i themeli, mendjen banorët e kishin se mos shfaqeshit ju dhe i blokonit ngritjen e shtëpive. Ba, ishte edhe nga ignoranca kohës, ishte edhe ignoranca. Nuk e kuptohë njerëzit që ishte një objekt arkeologjik. Profesor, çfarë është për ju një objekt arkeologjik? Është një objekt që pas historinë e lashtë qytetit. Një objekt arkeologjik. Përmes arkivave, do të vijojmë të takojmë profesor Vangjelin, pikërisht atje, në vitin e largët 1998, për të shuar të tjera kureshtje dhe për të nderuar asnjëherë sikurse ai e meriton kontributin e tij. Makina e kohës na kujton se do të kemi me të edhe dy takime të tjera.